Po patjetër, pra hendikosët me rastin e një qershori, ditës së ndërkombëtare të fëmijëve, ka lansuar kampanjen Bë humburoja ime, cila për qëllim ka pra promovimin e raportimit të dhunës tek fëmijët. Me këtë rast në ora 10 përmes një konferenceve që kemi lansuar në kampanjen, e kemi mbajtur aty lart tek qendra jon, ku gjatë konferences ndër tjerash kemi prezantuar edhe raportin 5 vjeçar, domethënë të arritjet kyçe të ndikosit që i ka bën kuadër të projektit promovimi i raportimit të dhunës tek fëmijët me aftësitë kufizuara në të gjitha mjediset. Projekt ky i cili pra është në partneritet me Save the Children e Kosovë dhe mbështetet nga Sida Suedeze. Pra këto të gjetrat kyçe gjatë punës 5 vjeçare u prezantuan konferencë, pashtu e lansuam edhe një video vedisuese dhe udhëzuese se si duhet, sidomos punonjësit social të paraqesin rastet e dhunës tek organet kompetente. Pra pas tërë këtyre ne tash e pasuam edhe një aktivitet tjetër simbolik, ku jemi edhe tash këtu në shesh, kemi vendosur dy instalacione kukulla fëmijë, të cilat në vete bartin mesazhe të fëmijëve, të cilët realisht kanë qenë viktima të dhunës në familje. Këto mesazhe i kemi siguruar në bashkëpunim me policinë e Kosovës dhe shtëpinë e sigurt në Gjakov, dhe do t'i ndajmë gjatë ditës me gjithë qytetarët, por ndërkohë po presim që na vizitojnë dhe t'i bashkangjiten kampanjës tonë edhe udhëheqësit institucional, në këtë rast kryeministrit dhe presidentjave që kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre pas dite. Kështu që ne i ftojmë edhe gjithë qytetarët e tjerë që të bëjnë qoftë në mënyrë fizike dhe qoftë në mënyrë online pjesë e kampanjës tonë. Vlen të cekët një statistikë që e kemi marrë së fundmi prej policisë së Kosovës, ku prej janarit të vitit 2021 deri tash, domethënë gjatë 4 mujorit të parë të këtij viti, janë regjistruar 118 raste të fëmijëve që kanë qenë viktima të dhunës në familje, e që 4 prej tyre pra kanë qenë me aftësi të kufizuara. Dhe prej kësaj pra mesazhi i kampanjës është që të raportohet sa më shumë dhe që të evidentohen sa më shumë rastet e dhunës tek fëmijët, në mënyrë që në të ardhmen të shpresojmë që ato të mos ketë fare, domethënë rastet e tilla. Zoti Maliqe, sot qënohet edhe një qershori dita e fëmijëve, në këtë rast në kuadër të organizatës juve ndikosit, a keni vendosur këto instalacione që janë me mesazhe shumë të mira sa i përket dhunës të këtyre fëmijëve në vendodhje të ndryshme, nëse mund na tregoni pak më konkretisht edhe sa janë të rëndësishme këto instalacione për me pasqyru jetën e këtyre fëmijëve? Po, fillimisht dita ndërkombëtare për drejtat e fëmijëve ka për qëllim që fëmijët janë të lumtur. Dhe për qenë një fëmijë i lumtur, duhet të gëzojë të gjitha të drejtat. Të drejtën e arsim, të drejtën mos të ketë abuzim apo dhunë, që të jetë i lumtur dhe i barabartë sikur me gjithë të tjerët, në këtë rast të fëmijëve me aftësi të kufizuara. Dhe për këtë arsye ne kemi lansuar një raport për mbrojtjen e fëmijëve, për arsye se mund ndodhë dhe ndodhë që paraqitet edhe ka dhunë edhe të fëmijët me aftësi të kufizuara, bile mund të ketë ndoshta, mund të jenë të predispozuar edhe më tepër fëmija ndaj dhunës se sa fëmijët e tjerë. Pra, qëllimi është krejt që fëmijët të gëzojnë të drejtat, fëmijët të jenë të lumtur, sikurse këtu që po i shohim disa, dhe që të ngrisim vedien sa më tepër të shoqëria jonë dhe të institucionet e tona. Nga përvoja jonë e deri tanishme, kemi konkludu se janë tre shkaktar të cilët i përjashtojnë fëmijët, apo nuk i përfshijnë fëmijët me aftësi të kufizuara në shoqëri. Ato janë paragjykime që ekzistojnë për personat me aftësi të kufizuara, të cilat shkaktojnë frikë dhe izolim dhe komplekse, ku ato familje edhe pranojnë izolimin. E dyta është qasja apo qasshmëria, që nuk ju krijojnë mundësi në hapësirat, në ambientin ku lëvizin, që të lëvizin si gjithë lirshëm, si gjithë tjerët. Dhe shkaktari i tretë është legjislacioni, i cili nuk i merr në konsiderat të drejtat e mirëfillta dhe që të jenë të obligueshme, të zbatueshme për fëmijët në këtë rast. Pra, unë uroj që kjo ditë, jo vetëm kjo ditë, por çdo ditë të jetë kështu,
dhe që të ngrisim vedien sa ma tepër, të respektojmë të drejtat e fëmijëve dhe të gëzojmë fëmijët. A ka ma mirë se të shohim fëmijët e lumtur. Zhemaliqe, a është duke u punuar më shumë rreth përkrojës të kohësit e tyre fëmijëve, jo vetëm në datën 1 qershor në rastin e ditës së tyre, por edhe në ditë të tjera të rrjenë të përkrojën nga institucionet e rrëndë? Po, ne jemi duke prit, kemi pas takim një sër takimës dhe presim që të kemi takimi me institucionet që nga presidenca, kryeministria, gjithashtu dhe parlamenti, që të bëjnë hapa konkret, rreth fillimisht rreth zbatimit të planit 3 vjeçar i cili zbatohet, i cili bazohet në strategjinë 10 vjeçare të personave me aftësi të kufizuara, shpalljen e vitit 2022 si vit i aftësisë së kufizuar, ku aty me të vërtetë do të promovohen të drejtat, do të përfshihen edhe media, do të japin hapësirë më të mëdha, do të ngrihen vedjat, ku do të jetë aktivitete të shumta, gjithashtu edhe përfshirja konventës së kombeve të bashkuara për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara në kushtetutën e vendit tonë, edhe përmisimi kuadrit ligjor. Për këto hapa do të bashkëpunojmë ngushtë me gjithë aktorët institucional në mënyrë që në vitin 2020 këtë vit edhe një plan që në vitin 2022 me të vërtet të jetë një vit i suksesshëm. Kuptohet, ai është proces, ne nuk mund sot të krahasohemi me vendet e zhvilluara në Evropë, po unë gjithmonë them s'paku të jemi afër këtyre vendeve në rajon, për shkak se vendet në rajon avancojnë shumë atë për se sa Kosova. Në cem da ndihon të më tonë kushtet për t'i përkrahur persona që t'i në aftësi të kufizuara? Jo, ende nuk i plëcon. Dhe nëse flasim për legislacionin, Kosova vetëm 30% i përmbush, apo ka të shkrum, sa i përket qështjeve apo të drejtave të personave me aftësi të kufizuara, në legislacionin e Kosovë, vendor, në krahasim me legislacionin evropian, Konventën e Kombeve të Bashkuara, qëllimet e mi vjeçarit, domethënë vetëm 30% jemi aty. Spaku, po thonë, nëse shpallet viti 2022, spaku 1% një vit bileta mbrim, mos të jemi shumë ambicios, për arsye se ka njerë ambicioziteti tepërt edhe po na ndikon edhe po na dëshpron dhe po na zhgënjen. Ranë, që shje? Mirë. A je i lumtur që sot është dita jote për festën e 1 qershorit? Po. Çfarë kishim ju thonë këtij fëmijëve për këtë ditë? Allah, s'kam të një thëmë. Te, a je i lumtur? Po. Që shke kalu sot? Mirë, super.